Si të vendosni pasqyrat në shtëpi sipas Feng Shuit, tërhiqni energjinë pozitive dhe shmangni energjinë negative. Mirë se vini në një video tjetër të dedikuar artit të lash kines të Feng Shuit. Sot do të flasim për një nga elementet më të fuqishëm dhe më delikat në shtëpinë tonë, pasqyrat. Në Feng Shui, pasqyra nuk është thjesht një objekt dekorativ. Ajo është një mjet i fuqishëm energjetik që dyfishon atë që reflekton. Ajo mund të tërheqë, të shpërndajë, të forcojë ose të largojë energjinë pozitive. Nëse vendoset si duhet, pasqyra mund të sjellë bollëk, qetësi, harmoni dhe prosperitet në jetën tuaj. Nëse vendoset gabimisht, mund të shkaktojë pagjumësi, stres, konflikte ose edhe humbje energjie. Në këtë video do t'ju shpjegoj në detaje të plotë se ku duhet dhe ku nuk duhet të vendosni pasqyra në çdo hapësirë të shtëpisë. Sipas parimeve klasike të Feng Shuit, do të zbërthejmë çdo rregull me arsye të thella, me këshilla të sakta që mund t'i zbatoni menjëherë. Le të fillojmë udhëtimin tonë nëpër shtëpinë tuaj, dhomë pas dhome, duke zbuluar sekretet e vendosjes së pasqyrave për të krijuar një mjedis që ju mbështet, ju ushqen dhe ju ngrit energjinë çdo ditë. 1. Dhoma i gjumit, vend i shenjtë i pushimit dhe rigjenerimit. Dhoma i gjumit është hapësira më e rëndësishme për shëndetin ton fizik dhe emocional. Këtu ne kalojmë 1/3 e jetës sonë. Prandaj, energjia në këtë dhomë duhet të jetë e qetë, e butë dhe mbështetëse. Mos vendosni kur pasqyrë direkt përballë shtratit. Kur flini, trupi juaj është në gjendje relaksi të thellë. Pasqyra përballë shtratit reflekton lëvizjen, dritën dhe energjinë aktive. Kjo krijon një ndjesi të vazhdueshme vigjilence. Shumë njerëz që kanë pasqyrë përballë shtratit ankohen për gjumë të cekët, ëndra të këqija ose ndjenjë lodhjeje edhe pas 8 orësh gjumë. Pasqyra dyfishon energjinë e trupit tuaj gjatë natës, duke e bërë energjinë pozitive shumë aktive kur duhet të jetë pasive. Mos vendosni pasqyrë mbi kokën e shtratit. Ky pozicion krijon një ndjesi të pasigurisë së thellë. Në ndërgjegja juaj e ndjen sikur diçka rëndon mbi ju. Mund të shkaktojë ankth, presion në gjoks ose ndjesi sikur energjia po ju shtyp. Edhe nëse pasqyra është e bukur, energjia që vjen nga lart nuk është e favorshme për pushim të thellë. Përjashtimi i lejuar dhe i rekomanduar. Mund të vendosni 2 pasqyra të vogla simetrike mbi komodinat anësore të shtratit. Kjo krijon ekuilibër, shton dritë të butë dhe ndihmon në zgjerimin vizual të hapësirës pa prishur qetësinë. Sigurohuni që pasqyrat të mos reflektojnë shtratin fare. Këshill praktike: nëse keni pasqyrë të madhe të integruar në garderobë, mbulojeni me një pëlhurë të bukur gjatë natës ose sigurohuni që dera e garderobës të qëndrojë e mbyllur kur flini. 2. Salloni, dhoma e ndenjes, qendra e jetës sociale dhe familjare. Salloni është vendi ku pranojmë energjinë e jashtme dhe ku kalojmë kohë me familjen dhe miqt. Vendosni pasqyrë përballë një dritareje me pamje të bukur. Nëse keni një kopsht, pemë, mal, det ose qiell të pastër, një pasqyrë e vendosur përballë dritares sjell energjinë e natyrës brenda shtëpisë. Ajo dyfishon dritën natyrale, hapësirën dhe energjinë pozitive e freskët. Kjo është një nga mënyrat më të fuqishme për të aktivizuar energjinë pozitive në sallë. Mos vendosni pasqyrë pas divanit ose koltukëve. Sipas Feng Shuit, kur jemi ulur, shpinën tonë duhet ta mbrojë një mur i fortë. Kjo na jep ndjesi sigurie dhe kontrolli. Një pasqyrë pas shpine e thyen këtë mbrojtje. Ne ndihemi të ekspozuar, të pambrojtur. Kjo mund të shkaktojë tension, nervozizëm ose ndjesi sikur dikush na vështron nga pas. Shmangeni këtë pozicion sa më shumë që të jetë e mundur. Nëse nuk keni zgjidhje tjetër, vendosni një bim të lartë ose një objekt dekorativ para pasqyrës për të butësuar reflektimin. 3. Dhoma e ngrënies, simboli i bollëkut dhe prosperitetit. Kjo është ndoshta dhoma ku pasqyra jep efektin më pozitiv. Vendi ideal: vendosni një pasqyrë që reflekton tryezën e ngrënies. Tryeza e bukës simbolizon ushqimin, bollëkun, takimet familjare dhe prosperitetin. Kur pasqyra e reflekton atë, ajo dyfishon simbolikisht sasinë e ushqimit, të dashurisë dhe të pasurisë që hyn në familje.
Kjo konsiderohet një nga aktivizimet më të fuqishme për sektorin e pasurisë dhe shëndetit të familjes. Këshill: pasqyra duhet të jetë e pastër, pa defekte dhe të reflektojë të gjithë tryezën ose sa më shumë prej saj. Shmangni pasqyra që presin kokën e njerëzve kur ulen. 4. Banjoja, hapësira e pastrimit dhe lëshimit. Banjoja është vendi ku largojmë energjinë e vjetër dhe pastrojmë trupin dhe shpirtin. Pasqyra mbi lavaman është e nevojshme dhe shumë pozitive. Ajo ndihmon në pastrimin e energjisë personale çdo mëngjes dhe mbrëmje. Na lejon të shohim veten qartë dhe të rivendosim lidhjen me veten. Kujdes i madh: sigurohuni që pasqyra të mos reflektojë tualetin, nevojtoren ose koshin e mbeturinave. Tualeti përfaqëson largimin e energjisë. Nëse pasqyra e reflekton atë, ajo dyfishon efektin e largimit të energjisë pozitive. Rezultati mund të jetë humbje parash, energjie ose mundësish. Nëse nuk keni zgjidhje, mbajeni derën e tualetit gjithmonë të mbyllur dhe vendosni një bim ose objekt dekorativ për të bllokuar reflektimin. 5. Hyrja e shtëpisë, porta e energjisë. Hyrja është goja e shtëpisë. Këtu hyn e gjithë energjia që do të qarkullojë brenda. Mos vendosni pasqyrë direkt përballë derës së hyrjes. Energjia pozitive që hyn nga dera reflektohet menjëherë jashtë. Është si të hapësh derën dhe ta mbyllësh menjëherë. Kjo bën që mundësitë, pasuria dhe energjia pozitive të mos hyjnë në shtëpi. Vendosja ideale: anash derës, në pozicion perpendikular ose në murin anësor. Kështu, pasqyra e capon energjinë që hyn, e reflekton butësisht dhe e shpërndan nëpër shtëpi. Ajo gjithashtu e bën hyrjen të duket më e madhe dhe më tërheqëse. Këshill: nëse keni një korridor të gjatë pas hyrjes, mos vendosni pasqyrë në fund të tij. Kjo tërheq energji negative drejt thellësisë së shtëpisë. 6. Zyra dhe kuzhina, hapësira të veçanta energjetike. Në zyrë, shmangni pasqyra të mëdha që ju reflektojnë direkt kur punoni, sepse dyfishojnë ngarkesën mendore dhe mund të shkaktojnë shpërqendrim ose lodhje të shpejtë. Nëse doni të vendosni një pasqyrë, bëjeni të vogël dhe në mënyrë që të reflektojë një pamje pozitive ose dritare. Në kuzhinë, shmangni reflektimin e sobës, zjarrin. Zjarri është element shumë aktiv. Pasqyra e dyfishon atë dhe mund të shkaktojë konflikte familjare, shpenzime të tepërta ose probleme shëndetësore. Nëse keni pasqyrë në kuzhinë, sigurohuni që të reflektojë vetëm element të ujit, lavaman ose druri, bim, fruta. 3 rregullat e arta të pasqyrave në Feng Shui. Mos vendosni kur 2 pasqyra direkt përballë njëra tjetrës. Kjo krijon një tunel energjie të pafundme, një lëvizje të vazhdueshme që shkakton stres, ankth, pagjumësi dhe ndjesi sikur energjia nuk qetësohet kurrë. Është si një rreth vicioz energjetik. Mos vendosni pasqyrë në fund të korridoreve të gjata. Korridoret e gjata, veçanërisht të errëta, tërheqin energji negative. Pasqyra në fund e përforcon këtë efekt dhe e drejton energjinë negative drejt pjesëve të tjera të shtëpisë. Përdorni pasqyrat vetëm për të reflektuar bukurinë. Rregulli më i rëndësishëm: pasqyra dyfishon atë që sheh. Prandaj, sigurohuni që në të shfaqen vetëm gjërat që ju duan të keni më shumë në jetë, pamje të bukura, dritë natyrale, libra, vepra arti, foto familjare, bim të gjelbra, ngjyra harmonike. Kur mos lejoni që të reflektoj plehra, rëmuj, gjëra të thyera ose zona negative. Përfundimi. Pasqyra është një mjet i mrekullueshëm, por edhe shumë i fuqishëm. Ajo dyfishon realitetin tuaj. Prandaj, pyesni veten gjithmonë: çfarë dua të dyfishoj në jetën time? Nëse ju pëlqeu, mos harroni të bëni like, të abonoheni dhe të ndani me miq që duan të jetojnë në një shtëpi të harmonishme. Ju uroj një jetë plot energji pozitive. Shihemi së shpejti.